Bllokimi i rrugës drejt Rinasit nga protestuesit mbrëmjen e së dielës, duke penguar lëvizjen e automjeteve, solli reagimin e kryeministrit Edi Rama. Në një postim në rrjetin social X, kreu i qeverisë thotë se protesta nuk ka më lidhje tashmë me çështjen e Zvërnecit dhe se protestuesit po përdoren nga të ashtu quajturat mendje të liga. Kjo protest që arrin e degradon në një turm të drejtuar nga mendjet e liga dhe duar të këqija drejt rrugës së aeroportit, duke bllokuar natën në rrugë mijëra njerëz në lëvizjen e tyre të lirë, ka brenda saj pikërisht atë të keqen e madhe të ekstremizmit që frymëzon bullizimin online dhe prishjen me pahir të ritmit të jetës së shumicës. Tubimet sipas kryeministrit po dëmtojnë imazhin e Shqipërisë në turizëm. Kjo protest po godet imazhin e Shqipërisë dhe sezonin turistik, duke ushqyer perceptimin negativ e të pavërtet të një vendi jo miqësor ndaj mjedisit, jo mikpritës për investimet e huaja dhe të pasigurt për turistët. Anullimet e rezervimeve të hoteleve dhe bllokimet e rrugëve paralajmërojnë një sezon jo pozitiv ekonomikisht për shumë e shumë familje e njerëz që kanë lidhje direkte apo indirekte me zinxhirin e vlerës së industrisë së turizmit. Në fund, kreu i qeverisë shpreh se qeveria dhe Partia Socialiste do të dalin fitues nga këto protesta, pasi do të nxjerrin mësimet nga pjesa e çiltër e protestës dhe do të shfaqen edhe më të fortë në skenën politike shqiptare.